Ky është pallati numër 155 në kombinat që ushqen pasi u shpallur i pabanueshëm nga Instituti i Ndërtimit për shkak të tërmetit të 26 nëntorit. Sot jemi në kombinat, po vazhdojmë me procesin e demolimit, procesi ka filluar për disa kohësh, tu jemi konkretisht e pallati 155, është një pallat relativisht i madh dhe besojmë që fazën e parë të kombinatit mbarojmë për në këtyre pak ditëve. Procesi demolimit ka nisur prej kohësh dhe drejtori i përgjithshëm i bashkëpronësisë në Bashkinë e Tiranës, Aurel Çuko, thotë se gjithçka do të përmbyllet brenda 3 muajsh. Në total ne kemi 198 pallate që kemi bërë akt ekspertizë të thelluar, 111 janë për të demoluar dhe vetëm në kombinat kemi për demoluar 67 pallate. Kështu që besoj që brenda këtyre 2-3 muajve përfundojmë komplet procesin e demolimit. Banorët janë evakuuar dhe bashkia ka gjetur mirëkuptimin me ta. Me procesin e evakuimit kemi filluar prej kohësh, kemi mirë kuptim me gjithë komunitetit, gjithë banorëve, kemi lëvizur gjitha plaçat, orendit apo pajisjet shtëpiake, kështu që nuk kemi asnjë lloj problemi dhe asnjë lloj konflikti për përgatitjen për bërjen e këtij procesi. Kjo është faza më e rëndësishme e ndërtimit pas tërmetit, ndërsa Bashkia e Tiranës është duke dëmshpërblyer familjet e fundit që pësuan dëme në banesa, por janë të riparueshme.